Ditët e fundit të muajit korrik të vitit 2003 në Ulqin arriti delegacioni I Ligës Shqiptaro-Amerikane e udhëhequr nga kryetari I saj ish Congressmani Amerikan zotni DioGuardi me bashortën e tij Shirley. Në këtë delegacion arritën gjithashtu dhe Luan Bukolla, Adem Dukaj, Gjeladin Zeneli, Xhevat Kraja, Adem Cukaj, Zjergj Dedvukaj, Marash Nuculaj dhe Sadik Gjenbalaj, gjithashtu antar të kësaj ligë shqiptaro-amerikane. Mr. DioGuardi, it's first time in Montenegro? Yes, and it's a pleasure to be here. Although we've had a long trip, I'm looking forward to a wonderful encounter with the Albanian people of Montenegro and to learn more about the conditions here. That's why we came, and that's why Congressman Lantos will be here shortly. And we're here with the people from the Albanian American Civic League who travel all over where Albanians are because we are looking to make sure that the Albanian nation is respected no matter where it is. And I'll say in Albanian, se kur se ju, un jam krena që jam shqiptar. Also, another thing that we should make clear to them because Ditën e parë të qëndrimit të këtij delegacioni në qytetin e Ulqinit, gjithësisht në treva shqiptare në Maltëzi, ky delegacion zhvilloi disa biseda të lira. Gjithashtu bëri një shëtitje nëpër qytetin e bukur të Ulqinit dhe Kala, gjë që ishte një parapërgatitje për ardhen e Kongresmenit Amerikan Tom Lantos me bashortën e tij Anna. Now it's much easier because you're going down the stairs. You're not going up. So these being a I don't have Shirley, anything else. we're going to take Lantos to the bottom gate. No, He'll I decide can't. whether he's going to walk up or not. I got Just like me. There's no one Okay. You can see by the Right, we're outside. this here is Everybody, yeah, Shirley. Well, that's supposed to say, you gotta say that. One of the things not wearing that the right clothes. Please. Came down from Come on, Joe. Oh, in 1 second. And that is, I can do 1,000. I can do 1,000. Lake Shore there goes out to the sea. I see. That's nice. Look at this jet skis. This is so cool. Every single person there is Albanian. So we have to take a picture of you with that. Okay. George, turn around, George. That's the problem. Kosovar, great. Yeah, from Kosovo. Mbas një shëtitje të këndshme siç u vret edhe nga këto pamje filmike, për mysafirët dhe delegacion u shtruan një drek në restorantin të Uta në Kala. Për televizionin bojnë zotni DioGuardi dhe bashortja e tij Shirley deklaruan. We just spent our first day here in Ulqin, and it's been a marvelous experience to see that here's an area in a Slavic state, but which is dominated by Albanians, and what you see is life in a very regular way. And that sends a signal to me, as someone who's known the Albanian people now for almost 20 years, that where Albanians control their situation, things can be very normal. And I believe that this is a good sign for the problems that Albanians face in all the areas of the Balkans, because in many ways they've been deprived of that kind of control. We don't see a government that Albanians control in Kosovo. We don't see a government that Albanians control in Macedonia. And we certainly don't see a government that Albanians control in Prisheva or Montenegro or Chamria. But the point is that
when it comes to productivity, when it comes to normality, when it comes to stability, if you give Albanians some degree of control over their lives, they are good partners for everybody. They are certainly good partners for the United States of America, but any state that has Albanians in it should see Albanians as a positive partner to all they want to accomplish. And that's the message that we bring here, our Civic League, me and Shirley, to the people of Montenegro, all the people of Montenegro, that it's important to look to the future in terms of being partners. As Montenegro wants to integrate along with Albania and Kosovo and Macedonia and Serbia into Europe, the key is no longer politics. The key is economic production. The key is productivity. The key is jobs. Jobs for everybody, Albanians and Slavs. And the only way you're going to get that is by peace and stability. That means that power has to be shared. And certainly when I see Olcin and I see the normalcy and I see the stability here, it tells me if you give Albanians a chance where they can be who they want to be and have happy families and produce, that's good for everybody. Thank you. It's very, very wonderful to be here. This is sacred ground for me. This is Illyrian land, and we're by an Illyrian castle from 500 BC, and I want to thank the members of our delegation of the Albanian American Civic League, Shasata Ani Imalit, and the Kraya Association for giving us this wonderful opportunity. Joe spoke about stability. And what's amazing is that you see that anti-racism and tolerance among people leads to progress. And when you look around the beauty of Olcin, which is more than 90% of Albanian, and you see that the Montenegrin government has given no money to the infrastructure here, you see that racism fails. Because this is a place of peace, not war. And if money were put into the infrastructure here and Albanians benefited, Montenegrin Slavs would also benefit. The government would benefit, and peace and stability in the Balkans will benefit. So there's no future, and that should be the message here, in going forward with anti-Albanian racism. Quite the opposite. Right near the castle is a Montenegrin cemetery that was built only 50 years ago, where the castle itself was built probably 10,000 years before Christ. And it is in an Albanian area, 100%, and it's in perfect condition. And yet the international press would say that Albanians worldwide are destroying Slav graves and Slav institutions. This is living proof that this is not true. So I'm very pleased to be here. I know that Joe is, because we can now send a powerful message around the world, and we're looking forward to bringing Congressman Lantos throughout this country and bringing this message back to Washington, and we have great hopes for the success of that message, moving everyone forward. Me Unionin e pavarur të studentëve shqiptar në Maltëzi u mbajt në lokalet e hotelit Albatros, ku kryetari zotni Petri Gjokaj njoftoi për punën e drejtashme të kësaj shoqate, kurse të tjerët folnin kryesisht për problemet me të cilat ballafaqohen gjatë regjistrimit apo gjatë studimeve. Problem kyç sipas tyre janë vështirësitë gjatë regjistrimit në universitetet të Tiranës, Prishtinës apo Tetovës, gjë që shkakton plan programi jo adekuat gjatë shkollimit të mesëm. Gjithashtu as problemet e natyrës materiale nuk janë të panjohura për këtë shoqat. Everyone can reach into the and say what they think is important and reality. And I think this could be a very valuable resource. And we have to face the reality that we don't have any congressmen who speak Albanian right now. We don't have, I mean, there are a few, but hardly any members of the Western media.
Immediately crown results on that I thought it would be appropriate for us to conclude this wonderful first day in Montenegro with just a thank you to the people who made it possible, and to let you know how impressed we are, certainly I am, and I know, speaking to Shirley, with the quality of the people that we have met over here. Certainly these young students have shown us that there is great potential in the Albanian world for great progress. This progress should have come many years before, but without communication, without access to education, without opportunity, no matter how good you are as a person, there's only so much you can accomplish. I always look to my experience when I see this and talk about it, because I remember how my parents struggled. Both came to America from immigrant families that were very poor, and yet they were able to raise 3 children. I'm the oldest of 3. And this is not just the story of the DioGuardi family. This is the story and the promise of America that should be every nation in the world. That when you give people opportunity, even when they don't have education, they can succeed. Imagine if Albanians, the quality that we've seen, had the quality education that probably you will receive, but many Albanians will not be able to receive because they don't have the same opportunity as maybe you will get. It would be unlimited what Albanians would be able to accomplish. And one of the reasons I say that is that I see how my Albanian friends from America have done so well in America, and many of them don't have the college education that you will have. My father only went to the 4th grade. My mother went to the 8th grade. And many of you, I don't think you went to college, certainly not in America. No. Maybe you did here. So I think there's a tremendous reason to be optimistic about what Albanians can accomplish. And this now concludes our first full day in Montenegro, and this is the last place in the Albanian world that I have had the pleasure to visit. I tried to come here 4 times before, but was not given a visa. So now we're here, and I finally see firsthand what my Albanian friends from Montenegro have been telling me. The beauty of the place, the quality of the people, and the fact that there is not a level playing field here. That there are advantages that the Montenegrin Slavs have that Albanians do not have. And that is not a good formula for peace and stability. And peace and stability is what the future is all about if Europe is going to succeed. Certainly that's in the best interest of the United States of America. People say to me, Joe, why should we worry about Albanians in Washington? I say, well, I was a congressman, and I remember in many discussions with people from the State Department and my friends from Congress like Lantos and Gilman, they told me that Europe is in the vital interests of the United States of America. It's a big trading partner, and we always look to Europe to make sure that the national security of the United States is also protected. And I say to my friends today, when they ask me why should we worry about Albanians, I give them back that answer, that peace and stability in Europe is very important for the United States of America. And if there's no peace and stability in South Central Europe, which is the Balkans, there will be no peace and stability in Europe. So this is why it's important for Albanians, for Americans, for Europeans, so that everything we're doing is consistent with, I think, the national security and the national interests of the United States of America. I'm proud to be an ethnic Albanian, but I'm proud to be American.
And in coming here, as I travel all over with Shirley to Albanian worlds, I believe I am serving both those purposes. So again, I want to thank my friends from America, Marish and George and Lulan, and go down the line here, Javad, and Jaladine. Thank you for, did I miss any from America? I don't know, no. And of course, I always have to thank Shirley for working so hard. And I said Lulan, but Shirley worked so hard to make sure that the concept and the details came together in such a way that we would make this trip successful. And I would say, just based on what happened today, I think it's going to be a great success for us as an independent voice for the Albanian people, and for the Albanian people, and for Americans. That's the kind of relationship we want to have in everything that we do. And well, let me thank the students for Petra, you as the president of the association, and all the others. Thank you for the time you spent with us to give us this important information that we now have to consider and see how we can work with you in a very deliberate way, in a very reasonable way, to make the government of Montenegro understand that you are one of their biggest assets. That when you succeed, the government, the country of Montenegro succeeds. That's the message I think that we have to bring here. So again, thank you so much for giving us the information, and we look forward to the relationship continuing so that we get more information from you, because in that way we can make Americans aware and others aware of what is going on in Montenegro. Okay? Thank you. Thank you so much. Delegacioni I Ligës Shqiptaro-Amerikane I shoqëruar me disa aktivistë vedas nga Ulqini, Kraja dhe Malësia takuan në aeroportin e Goluboçit Kongresmenin Amerikan Tom Lantos, I cili mbërrini në orët e mbasdites dhe mbas një pushimi të shkurtër vazhduan me një shëtitje nëpër qytet. Gjatë kësaj shëtitje nëpër kala të vjetër të Ulqinit, Kongresmeni Amerikan Tom Lantos takoi dhe kalimtar të rastit, ndër të cilët ishte edhe kryetari I shoqatës së çifutëve të Kosovës. To have you here. Yeah, we're happy to be here. I need their luggage taken. Let's make sure we get the right group set up. Good to see you again, buddy. Hey, Matan! Good to see you. Yes. It's more than that on the I mean, outside. I think you can just look from Here with the rail. But we just want to see this the view. just the view, exactly. That's all. Perfect. Well, you go ahead. You are between. Point number one is you can see how well preserved this is. It is beautiful. It is absolutely beautiful. And there's no desecration, and this is an I should- entirely Albanian area. I should say not. The cloud followed us right here. And here, And his family is one of the family for years. He now is running an NGO, you'll see it on the card, that is trying to DioGuardi, I'm sorry, it's interrupted. Jewish community. So it's an NGO that's trying to bring in as much investment money and grants from Israel. And some Jews did not return to Israel. They stayed in Kosovo, and he's one of them. Też powiedział, I knew, but you see Balkicha? Yes. This name was kind of victimized by Montenegrins because Balsha comes from the brothers who fought against Turks in medieval. Yes. Prior to Skanderbeg area. So now they added the suffix IC, as you can see, so to sound like those that were like all the last Slavs. names. I read you loud and clear. I read you loud and clear. Pretty good. Are you from? Chicago. See this, we got Albanians from Chicago here. They recognize me. We got them. Good to see you. How you doing? Congressman Lantos. Hi, how you doing? Good to see What is your you. name? Alban. Alban what? Hidri. Hidri. Alban?
Two brothers? Pleasure meeting you. You guys having a good time? Just looking at Olchin for the first time here, and we're You just must be very taking proud of everything. your Albanian heritage. Yeah, we love You it. must be very proud. It's beautiful. What do you do in Chicago? I work for General Motors, Oh, excellent. and I work for Citibank. I'm a financial. Super. Look at this. Super. And they want to come here. This is Albanian lands, and they want to invest here, but we need to do it. Hey, this is where my money goes. This is like the mecca point for Albanians to come from all over to be here. I'm sure if we went on the beach, we'd find. Well, Joe, you'll see it in 10 years. It's going to be a gem. Tell Lantos, I'm do what you grateful. have done for Kosovars. Do for us Albanians in I Montenegro. will do my best. So that is the message from Albanian American community in Detroit. I appreciate And New that. York also, and Chicago, and I Texas, appreciate and Florida, and every place with the Albanians. They are very honored and pleased to have you here. It's me. It was biggest Jew in 16th century. Yes, yes. He was 20 years here in this building. There, it's a symbol of Shabbat Tzvi. Fantastic. You must see tomorrow because today is closed. Yes. Yes. Tomorrow you are here. Thank you Well, for telling you may not us. be able to come back, but this is very But I important that you say appreciate that. you telling me that. It's very interesting. He died here. Yes. They think somewhere here is grave. This is Shabbat Tzvi is the Messiah for Yes. 6 million people You know? in Turkey, Albania, in Iran, Iraq, That's right. and Israel. It's a very big land. Thank you for telling me. Thank you much. God, Very God much. bless Lady God bless Charles. you. God bless you. God bless you. See you for this. What a wonderful coincidence to see you here. Well, this is impressive. I think it has its roots in the Illyrian time. Absolutely incredible. This is the future of the Albanian world here. Brief presentation on Në vazhdim gjithashtu në lokalet e hotelit të Albatrosit u organizua një takim me disa ekspert për lëmi të ndryshme të cilët referuan mysafirëve për problemet të cilat I brengosën shqiptarët në Maltëzi, gjithsesi në komunën e Ulqinit. to mention is that a maternity clinic here in Ulcin would be is very necessary at this time. At some time, the funds, the health fund of the Montenegrin government has approved 200,000 euros for this project, without including the building itself. Where Mirë po, na konsiderojmë që pjesa spitalore bashkë me sallën operacionit ishte nevojshme. But we also believe that the building, a new building for this hospital, along with a surgery hall, is definitely necessary. E dim që edhe pajisja do të jetë mjaft e shtrenjtë, por unë sa do të nevojë një specifikim. We acknowledge the fact that building this new clinic and buying all the equipment necessary will cost a lot. Të duhet vetëm një shënim shkurt, investime në shërbimet shëndetësore, në treva shqiptare, Malzi, nuk janë bërë kurrë investime në 20 vjet të fundit. But I have to mention the fact that in the last 20 years that there have been absolutely no investments whatsoever in any Albanian populated areas in Montenegro regarding the health system. Arsyet për të qenë një maternitet në Ulqin janë shumëta, po I përmendim vetëm disa. There are several important reasons why we need a new clinic, maternity clinic in Ulqin. Janë veçoritë kulturore, fetare, politike, pastaj shërbimi tu afrohet pacienteve, komunikimi në gjuhën anëtare siguron një mirëbesim me pacientët. One of the important reasons that we think we need a new clinic is
our different religious beliefs, our different culture, our different ethnical background, and the communication between the patients and the doctors that should be in the native Albanian language there, rather than a foreign language to the Albanians. Dhe përvoja e dritashme, ka shkaktuar shumë kopshari. Lindjet në Ulqin, lindjet në Tivar janë regjistruar te oficiali në Tivar. Ta qenë oficiali në Ulqin. And because the people have to go to Tivar, like Albanian mothers have to go to Tivar to give birth to their children. When they register the babies, they put different names according to the Montenegrin rule of names. Yes. I see. So that has been one of the greatest issues they have faced so far. We have faced so far. Do të thosh të përmirësoj shërbimin e ndërshëndetësor në Ulqin. Janë të nevojshëm një psikiatër, oftalmologu, laboratori, bakteriologi. Not only the new clinic that's necessary in Ulqin, but also there needs to be a lot of improvement in the existing health system. We need a mental health clinic along with its labs. Hapet ambulancat në Shtojë, Sukovini, kurse ajo në këndërkohë të ordinoje edhe pediatra. I'm prepared to present today's title. Dimensioni historik I shqiptarëve. It's titled The Historical Dimension of the Albanians in Montenegro. It's a brief overview of the history. Të gjitha troje shqiptare në Malzi, me shqiptarë. All Albanian lands in Montenegro Kanë pasur një fat edhe kanë një fat. have shared the same fate through all times of history. Ajo që është shumë delikate, kur nuk kanë mujt me vendos vetë për veti, po për ta kanë vendos për gjithë mbarë. And the most delicate thing in here is that Albanians have never been able to decide for themselves, but it has always been the superpowers and the great powers who decided on their behalf. Fuqitë vëlla caktuan kufi, këto rajone I morën nga tëngur shqiptar, jetërizon Montenegro. It was the great powers and superpowers who decided on the borders of this region and let the Albanians' lands be under the control of Montenegro in this particular area. Këtë popull e lanë në fatin e vetë. And the people in here were left at that fate, being under the Montenegrins. U bën 123 vjet, kokërtesh Ulqini, që është në kuadër të Malizi. It has been already 123 years since Ulqin became under the control of Montenegro. Malizi ka marrë metode për të asimiluar përmes arsimit dhe kulturës dhe kolonizimit. And Montenegro has ever since been using several methods of assimilations like the one through culture, education, and colonization. Në këtë periudhë, më thëmë dërmesot, during this entire time, basically until today, nuk është guxuar të ngritën vlerat kombëtare, sot s'nal kush, por janë tjera sepse kanë programet të shkollore janë totalisht dezorientuese. The Albanian values in this region could never be taught because it was prohibited by the curriculum of our schools in here. Në të kaluar, çdo gjë ka qenë nën cenzurë. In the past, everything for the Albanians here was censored. Folërit, të shkruarit edhe sjellja. Speaking, writing, and behaving, all of three were censored by the government. Janë deformuar toponimet, janë deformuar emrat, fatkeqësisht edhe sot kemi rast që bëhet një gjë. There have been change in the names of the places, change in the names of the people, and this is still going on today, unfortunately. Një plagë shumë e rëndë për trojën shqiptare është kolonizimi me familje marrëzime. A very big problem for the Albanian lands in Montenegro is the colonization that's being done by the Montenegrins at this time. Kjo politikë kolonizuese në të kaluarën kishte për qëllim për të ndërruar strukturën nacionale të këtyre troje.
This colonizing policy has always aimed at changing the national structure of the area. Ishte karakteristikë se pushteti i Malazijës ka pas besim vetëm në malazes edhe jo në shqiptar. It's been a characteristic that's worth noting that the Montenegrin government has always trusted the Montenegros only, but never the Albanians as well. Vetëm në Ulqin, për 1880-1912 kanë ardhur rreth 400 familje malazeze. Only in Ulchin since 1880 until 1912, there have been 400 Montenegrins families that were brought to live in here. Our fourth guest is Mr. Naindraga. Third guest. Third guest, I'm sorry. Identiteti I një individi tregohet përmes letër njoftimit. The identity of a person is shown using an ID card. Most Dokument letër njoftimi im personal, I cili nuk është shqip. Është Civic, në gjuhën for slave. example, my ID card that I use in Balkans is written in Cyrillic alphabet and not in the Albanian language, which is my own language. Kështu e kanë të gjithë shqiptarët në Mallëzim. And that's the case for the entire Albanian population in Montenegro. Pra, identiteti letër njoftimit, certifikata e kurorëzimit, krejt slave. The marriage certificate is also another document that's completely in Cyrillic alphabet. Pra, edhe certifikata e lindjes, edhe certifikata e martesës, edhe certifikata e vdekjes për shqiptarët nuk është në gjuhën shqipe. And the marriage certificate, birth certificate, death certificate, all of these documents, official papers by the government are always in Cyrillic and not in Albanian for all Albanians to live. Janë dy shembuj të diskriminimit e identitetit të shqiptarëve në Mallëzim. These are the first two examples of the discrimination on Albanian identity here in Montenegro. Shembuj të tillë ka plot. There are several more examples on this issue. Para disa ditëve ju shenjat rrugore në Ulqin. Several days ago there were road signs put up in Ulqin. Vetëm në gjuhën slave e jo në gjuhën shqipe. Only in the Slavic language, but not in Albanian as well. Pavarësisht që shqiptarët në Ulqin janë 80%, nuk ka shkrim shqip. Regardless of the Albanians making over 80% of the population of Ulqin, total population. Në lidhje me këtë çështje, lejohet disa fjali për problemin e arsimit të shqiptarëve në Mallëzim. So, in reference to that, I'll go on into saying a few brief things regarding the education for the Albanians in Montenegro. Çështjet kanë të bëjnë me plan programet mësimore. Several points I want to make are the ones that have to do with the educational curriculum Dhe tekstet shkollore. and the school textbooks Në shkollat me mësim në gjuhën shqipe. for the schools in Albanian language. Problemi është se të lëndet e identitetit kombëtar, There is this big problem when it comes to the subjects that involve our national identity, një gjuhë dhe letërsi shqipe, which are number one, Albanian language and literature. dy, lënda e historisë, Second, it's history. lënda e kulturës muzikore, The musical class. lënda e kulturës së artit figurativ, The art, figurative art class. dhe pjesërisht nga lënda e gjeografisë. And partially geography. Në të gjitha këto lëndë, In all of these classes, or subjects, me skandaloze është the worst cases, çështjet nga lënda e historisë. the history classes. Kemi të dhëna tabelare, të cilat I ka punuar profesor Rizaja, We have statistical data that të prezentuara Professor Riza presented to us në shkollën 8 vjeçare, in the elementary school nga klasa 5 deri në klasën e 8, from the 5th grade to the 8th grade. nxënësit shqiptar Albanian students nga historia kombëtare mëson 3%, learn only 3% of their national history, ndërsa historinë e të tjerëve e mësojnë 97%. while they learn 97% of the others' history. Gjendja është identike edhe në shkollat e mesme. The same identical situation. Practically is not practiced here. Prandaj ajo ka shkruar në ligje ose në konstitut, nuk shpërndohet në jetën e përgjithshme. Therefore, what's written in the Constitution
Statuta e Marrjes të Zi në njëret 67-76 Articles 67 through 70 of the ka një kapitull të posaçëm për të drejtat e pakicave që jetojnë në Maltëzi. talks specifically on the rights of the minorities who live in Montenegro. Në atë kapitull thuhet se të gjithë pakicat In the special part of the Constitution, it is said that all minorities kanë të drejtë të përdorin gjuhën dhe shkrimin e vet. have the right to use their own language and spoken and written language. Mirpo nga diskutimi më pashëm, But as you've seen from the previous lectures, e patë që ky parim nuk realizohet në praktikë. this law is never implemented. This right, this constitutional right is never been implemented. Sepse Because shkrimi dhe gjuha nuk zbatohen the Albanian spoken and written language në dokumenta zyrtare, are never used in official statements or në documents. komunikimin me organet shtetërore, They are also never used in communicating with the state institutions. kështu që ky parim So we can si see gjoja barabarësi this principle of so-called equality shndrohet në të kundërtën e vet. is completely being practiced as the opposite. Kjo veç pas ka rëndësi This is specifically important në procedurën gjyqësore dhe administrative, in the court procedures and legislative procedures ku ka raste where there are cases ku të gjithë pjesëmarrësit janë të një gjuhë, where all the participants speak por the same procedura language, zhvillohet në gjuhën zyrtare tjetër, but the proceedings are held in nëpërmes përkthyesjes. negotiated. Çka është më tragjike, përkthyesi ndonjëherë nuk është profesionist, And the most tragic thing is when sometimes we do not have i cili nuk e njeh professional terminologjinë juridike, language assistants who basically do not know the judicial kështu që edhe të cungohen, so preken, dëmtohen, so the push drejtat e të tjerë. so the rights of the citizens most of the time are misrepresented. Zhvillimi i marrëdhënieve ndërnacionale The development of international në relations kupton që njerëzit e njihin në mes veti, të njohin historinë, kulturën e njëri tjetrit, people of different cultures and backgrounds should get to know each other better. mirëpo në ligjin mbi shkollat fillore, But in the law that exists here for the minors, në nënën 5 të tij, Article 5 thuhet që pjesëtarët e pakicave janë të detyruar të mësojnë gjuhën sërbe. says that the minorities are to learn the Serbian language in Montenegro. Por nuk ka dispozit që i kushton ato ose i thot atyre që mësojnë edhe gjuhën e të tjerë. There is no other law that enables them, or there is no other law that makes the Serbs learn any of the other languages spoken in Montenegro. Njerin 73 të kushtetutës, According to the Article 78, pjesëtarëve të popullit pakis i garantohet pjesëmarrja profesionale it is the professional participation of the minorities in në Montenegro. shërbimet publike, organet shtetërore dhe qeverisje lokale. Administration of the local governments. Mirëpo ky parim kushtetues nuk ka zbatim të plot, But this article has never really been implemented completely, veç pas në organet administrative republikane. especially when it comes to administrative. The first one is that I've learned a great deal, for which I'm very grateful to all four of you gentlemen. Gjëja po që duhet të them është se kam mësuar shumë nga ju sonte dhe për këtë ju falenderoj edhe një herë shumë. And there is no country that would not be proud to have all of you as fully equal citizens with full rights, and you must have those here in Montenegro. Dhe nuk besoj se do të kishte ndonjë vend në botë që nuk do të ishte krenar që t'ju kishte juve si qytetar të barabartë
të tij dhe besoj se të drejtat e juaja të barabarta me të tjerët duhet të bëhen realitet edhe këtu në Malzi. And I want to promise you that this will not just be an interesting trip for Mrs. Lantos and me. Dhe dua t'ju premtoj se ky nuk do të jetë vetëm një udhtim për kënaqësi i zonjës Lantos dhe udhtimi imi, But working with our friends Shirley and DioGuardi, we shall follow up on every single one of your points. Mirë, po duke punuar së bashku me miqët tanë, zonjën Shirley dhe zotin DioGuardi, ne gjithmonë do të jemi në mbikëqyrje të drejtë për drejtë që të vazhdojmë punën dhe të kuptojmë drejt çështjet e juaja që do t'i prezantoj sot. I will have to learn more about the nature of the government in Montenegro to know whether my first step should be an attempt to deal with them directly and try to get their cooperation, or whether it is to take a negative position and move in the direction of embarrassing them internationally. I will need to know more about the nature of this government, and I intend to learn a great deal more about the nature of this government, because there are two ways to help. One, if the government is potentially willing to make changes, the best way to help is to deal with them directly and indicate to them that you will take negative action if they don't cooperate. But if it's a hopeless situation, as I have done in so many cases around the globe, it's important to move concretely against the government. Mua do të më duhet që të mësoj se cila është natyra dhe pozita e qeverisë malazeze këtu dhe sa po ta bëj, sepse do të më duhet të di se çfarë të bëj. Të shkoj dhe të kërkoj bashkëpunimin e tyre në mënyrë që të zgjidhim këto probleme, ose nëse një bashkëpunim i tillë shihet i pamundën dhe i paprekshëm, atëherë unë do të bëj çka kam bërë edhe në vende të tjera në banë globit, bëjmë ata që të kenë marrë para komunitetit ndërkombëtar për diskriminime që i bëjnë ju. As you know, I work on human rights issues all over the world. Dhe siç ju e dini, punoj për çështjet e të drejtave të njerëzit tonë në botë. One of the most outrageous violations of human rights is going on in Burma. Dhe një nga diskriminimet mbi drejtat e njerëzit më të vështira që më të këqija që kanë ndodhur në botë, po ndodh tash në vendin e where the democratically elected leader of the Burmese people, a very courageous woman, ku liderja e zgjedhur në mënyrë demokratike e popullit burmez, Aung San Suu Kyi, has been in prison now for a long time. Zonja Aung San Suu Kyi është në burg tash për kohë gjatë. And I passed legislation in both the House and the Senate passed the same legislation declaring a total trade boycott on Burma. Dhe unë kam arritur që të kaloj që të aprovoj një legjislacion si në shtëpinë e përfaqësuesve edhe ashtu në Senatin e Amerikës që të ndërpritet çdo marrëdhënie tregtare ekonomike e SBA-ve me Burmën. And on Monday of this week, just before my wife and I went to the airport, dhe që nga hënia e kësaj jave, Senator Bush signed my legislation in a special ceremony. President Bush signed I'm getting very tired. President Bush signed my legislation in a special ceremony in the White House. Pra të në para se unë dhe gruaja ime të udhtonin për këtu se presidenti Bush në një ceremoni të posaçme ka nënshkruar legjislacionin për këtë çështje të prezantuar nga unë. I see no difference between injustice in Burma and injustice in Montenegro. Dhe tash nuk po shoh asnjë diferencë ndërmjet padrejësive në Burma dhe padrejësive në Malzi. I want to tell you, ladies and gentlemen, that working with Shirley and DioGuardi, we will follow up on all of these items, and I want to thank you very much.
Mbas këtij takimi, I cili sipas të gjithëve prezent ishte mese I suksesshëm, u organizua një darkë solemne ku ishin të ftuar përfaqësues të OJC-ve, intelektual të pavarur, përfaqësues të konfesioneve dhe të partive shqiptare. Fjalën e rastit e mbajti zotni DioGuardi, gjithashtu përfaqësuesit e delegacionit nga diaspora bën një prezantim të vet. Në vazhdim disa mysafirë morën fjalën dhe përshëndetën tubimin. Doktor, a ke punu në herë për shoh? Po, ka punu. Profesori, ti e Let me say a few words about why this trip is so important. Më në fund më lejoni të them vetëm disa gjëra se natë që pse ky udhtim është kaq I rëndësishëm. Our lobby, the Albanian American Civic League, has never forgotten the Albanians in Montenegro. Lobi ynë gjithsesi Liga Qytetare Shqiptare Amerikane kur nuk Please put off the mobile phones, please. Kur nuk I ka harruar shqiptarët në Maltezi. We have tried to come here before and we just were prevented from coming. Edhe pse kemi tentuar shumë që të vim këtu, gjithmonë jemi parandaluar që ta bëjmë një gjë të tillë. And from the time that I brought Congressman Lantos in 1990 to Pristina and then to Tirana, dhe që nga koha kur unë për herë të parë kam sjell Congressmanin Lantos në Prishtinë dhe mandej në Tiranë në fillimin e vitit 90-ta, 92 gjithsesi. Shirley and I have traveled all over the Albanian world with delegations from Congress and other delegations from America representing our league. Dhe që nga atëherë Shirley dhe unë kemi pasur udhime të shumta në trojes shqiptare me delegacionet Kongresit apo delegacione tjera që kanë përfaqësuar Ligën Qytetare Shqiptare Amerikane. We have been to Kosovo many times. Kemi pasur udhime shumë të shumta në Kosovë. We even went to Prisheva, right into Prisheva. Po ashtu kemi qenë edhe në Prishevë, which was not easy for us to do because we had to sneak in. They would not let me in. In March 2001. March 2001. Në gjë udhtim ky cilin e kemi bërë në janar në mars të vitit 2001 dhe nuk ka qenë fare lehtë sepse nuk më lejohet mu hyrja në atë territor, por ne kemi hyrë fshehurazi. And on our last trip 3 weeks ago to Kosovo, while we couldn't get into Prisheva again, all the leaders came to meet us in July. Dhe në udhtimin tonë që patëm në Kosovë 3 javë më parë, edhe pse ne nuk patëm mundësi që të shkonin në Prishevë përsëri, ne patëm një takim me të gjithë liderët e Prishevës që erdhën të takojnë neve gjila. We've been to see the Albanians in Macedonia many times. Po ashtu kemi bërë vizita të shumta edhe tek shqiptarët e Maqedonisë. After we leave Montenegro, we will go to Pristina, and then we will go to Macedonia once again. Dhe sapo ta përfundojmë vizitën tonë në Malzi, do të udhtojmë për në Prishtinë dhe pastaj përsëri për në Maqedoni. But without Congressman Lantos, because he is returning to his family in Budapest to celebrate his 75th birthday next week. Por udhtimi më të tjeshëm do të jetë pa prezencën e senatorit Lantos, sepse ai do të kthehet në Budapest, ku së bashku me familjen e tij, javën e ardhshme do të festojë 75 vjetorin e lidhjes. We traveled to see the Albanians in Turkey. Ne po ashtu kemi bërë vizita tek shqiptarët në Turqi. Shirley and I have lectured at the universities there with Albanian professors. Dhe Shirley dhe unë kemi marrë ligjerata në universitetet ku ka shqiptar në Turqi. We've gone to see Albanians in Australia, in New Zealand, in Alaska. We have gone around Europe in at least 10 years, the last 10 years. We believe we have visited Albanians in almost every place that's important except Montenegro. Dhe kemi bërë shumë vizita të ndryshme tek shqiptarët në Zelandën e Re, në Alaskë, në Australi dhe besojmë për 10 vitet e fundit
Thuaj se kemi vizituar komunitete shqiptare të rëndësishme anë mban botës, për jashtim Malit Zi dhe jemi të gëzuar që sot edhe ajo po realizohet dhe ne jemi këtu me ju. And I'd like to think that we saved the best for last. Dhe besoj se kemi ruajtur të fundit atë më të mirën për të fundit. When you see the history of Albanians in this area, kur shiqohet historia e shqiptarëve në këtë rajon, the spirit of the Albanian people here, kur shiqohet shpirti i popullit shqiptar këtu, the beauty that we see in Ulqin today, bukuria cilën ne pam sot në Ulqin, and when we walked in Ulqin yesterday and today and we meet Albanians from Prisheva, Albanians from Kosovo, Albanians from Macedonia, this is like Mecca for the Albanian people, Ulqin. Dhe kur kemi parasysh faktin se kemi takuar dje dhe sot në Ulqin shqiptar nga Presheva, nga vicet e Kosovës dhe anën botës, ne besojmë se ky vend do të quhet si Meka e shqiptarëve. And even today, here I am with Congressman Lantos, a Jewish American, and we are walking in the castle in Ulqin, and who comes this way? Mortazan Studenica, who represents the Jewish community in Kosovo by coincidence, and maybe God wanted it that way. He's here, and he gives Congressman Lantos his card with the Hebrew letters on it. Dhe sot ishte një shembull shumë interesant se gjatë vizitës sonë me Kongresmenin Lantos në kalon e Ulqinit, ishte një koincident i madh që takuam zotin Mortazan Studenica, i cili është përfaqësuesi komunitetit të jahudive në Kosovë dhe arriti të jep edhe një kartë vizite Kongresmenit Lantos me shkrimin Izraelit. Kongresmeni Lantos gjithashtu është një jahudi. Nga Shqipëria dhe gjitha trojet e tjera shqiptarë. Lavdi. Lavdi. Thank you so much for being here tonight. This is a wonderful experience that we are having, visiting with you and other Albanians in Montenegro who are committed to rights for Albanians here and everywhere. Ju falenderoj shumë të gjithë juve që keni gjetur kohën që të jeni sot së bashku me ne. Është një përvojë jashtëzakonisht e çmuar për ne, sepse është kënaqësi që të dëgjojmë drejt për drejt nga ju për çështjen shqiptare shqiptarët kudo që janë. As Joe explained to you, we're very sorry that Congressman Lantos couldn't continue his journey this evening and join us. Si që ceku edhe Joe më herët, mua më po ashtu na vjen keq që Kongresmeni Lantos nuk pati mundësi që ta vazhdoj takimin sonte dhe të jetë këtu me ne. But even though he's not here, it's important to stress that this is one of the most historic delegations and trips that has ever occurred. Mirë po dhe pse ai faktikisht nuk është sonte këtu me neve, është shumë e rëndësishme të theksohet fakti se vizita e tij këtu dhe delegacioni tonë është një ngjarje historike. Why? Because this is the first congressman in the history of the United States ever to visit the Albanian lands in Montenegro. Ai është kongresmeni I parë në historinë amerikane që po I viziton toka shqiptare në Malzi. That by itself for me is the beginning of the internationalization of the Albanian problem here. Dhe sipas mendimit tim, vetëmarrja e tij këtu tregon qartazi fillimin e ndërkombëtarizimit të problemit shqiptarëve në Malzi. Malazeze, vetëmi mjet që ata mund të shpërdorin është ndihmat financiare. Siç e dini, për çdo vit, ndoshta vitin e ndoshta kry 2 viteve shpërndahen ndihma të mëdha nga Amerika, gjithashtu edhe nga Evropa. Kongresisti Lantos, përveç që është nënkryetar apo personi numër 2 në Këshillin për marrëdhënien e jashtëm, ai është dhe antar I përhershëm I Parlamentit Evropian. Çka do të thotë se ai ka një çelës tjetër edhe në Parlamentin e Evropës ku mund kontrolloj ndihmat financiare për Malin e Zi. Domethënë ky është I vetmi tash për tash. Nëse ne më vonë mund të kemi ndonjë opsion tjetër që mund ta përdorim kundër Malit të Zi, domethënë ndihmat financiare, se të gjithë dinë Mali I Zi sa ka nevojë për ndihmat financiare. Unë jam marrë në Cloyes, I lindur në kohë të Malsis, shkuan në Amerikë para 20 vjeç, jetoj Detroit, jam krenar që jam shqiptar, por edhe jam shumë krenar që jam antar I bordit ligës shqiptaro-amerikane. E flas me gjithë shpirt se besoj
për jo në fjalë, por në veprat e punët e tyre që i kanë bërë Joseph DioGuardi, që i ka bërë bashkëshorten e tij Shirley Cloyes me të vërtet për komin shqiptar. Unë mund të them që Joseph DioGuardi është një heroj për çështjen kombëtare. Duhet na në mërgim me të vetëm pse kem shkuar këtë troje. Po sot e vërtetuan e 4 ekspertat mrekullueshëm, që me të vërtet me kjajt se ata po flasin, ata që rinia shqiptare këtu në trojet i ka kaluar për ditë, rinin e vetë shkret, na si kur thohet, as kem pas fëmini, por rini as pak. Sepse shteti malazes, që me faqe ton zez, shumë ka dhe shqiptar me ta që janë partit e tynet, që ata mund me thirë vetin me të vërtet tradhtar shqiptar, tradhtar kombëtar. Është tërp, jo vetëm për ta, por na si mërgat shqiptare, në Detroit, në Amerikë, edhe trypnohen a ka herë prej politikanëve të shqiptarë, Macedonisë, Kosovës, Tërshevës, Bujanovicit, Shqipnisë, asë një politikan shqiptarë në Macedonisë, sënë parlament ose sashtën partit Makedone ose Sërbë. Shqiptarë tanë, me shumë krenari, me shumë burni, të projmë drejtat e popullit ynë, ata janë rena, por ju këtu, me njëmën tanë shpirtnore, me gjitha fuqit tona u garantoj për antarët e ligë shqiptaro-amerikane, do të napin gjithë shka të mujnë dhe ditë në funit, po flasë nëmen këtyne e burre, se më kanë lejuar, na kem bisedua se çka du me ba, flasë se këta nuk janë, unë jam majri se ata, por jam krenar që jam me ta, edhe kam një fuqit fort, po thonë për gjithë antarët e ligës, edhe shoqata, anë e malit, edhe e krajës, ta din moqa kanë linë në Amerikë. Po ky e din çka donë, ky muj me jetua në Amerikë si zotni i Xhevat Kraja. Por ky e merr me gjithë shpirt, sinqeritet, punën e tij ditë e natë. Edhe gjithë ta burra, Xheladin Zeneli, Adem Dukaj, e kem një kosovar, Luan Bukollën që është ditë e për ditë për qesin kombëtare, rritë në Amerikë, por tha këso rrugët ka po shkoni. Po Luan nas mujmë me trakzua se ti shumë herë ke ban, nuk munesh me ban ma. Jo, tha shqiptarët e Malizi kanë ban shumë për Kosovën. Edhe unë tha dua me shkua dhe jam shumë krenar që me shkua me ju. Na tash pyhet çka du me ban, tash e pra. Fatkeqësisht këtu, që tha Xheladin Zeneli, politikanë shqiptarë e kanë pas vendin këtu, është dash me kënë këtu. Jo tradhtarë, tradhtarët janë ata që janë partit malazese. Ata janë kurkushi. Bile mlimen fëmija e tyne, se sot 20 vjetë, sot 50 vjetë kanë me tha gjyshi ytë. Kështu e kështu o kjenë mlimen fëmija me gjithë shpirt. Jo ata, se ata nuk janë fëmijë. Por e kem këtu Tahir Gjonbala që ka ardhë, por t'jetë politikan, shqiptar, mos të respektojnë Joseph DioGuardin, as Shirleyn, as delegacionin, por është dash për thonë Lantos, su i kanë dëgjua shumë ka thonë, na e duam Kosovën. Për hatrit Kosovës në data me kënë të mos duan, kur për tjetër se kanë folë shumë, e ajo është tam Lantos, që rezolutën 28, me 21 maj, e ka qitë para politikanëve shqiptarë, para Shqipnijët, para Kosovarëve, e me vuajtje shumë të maja, me punën e Shirley Cloyes, që ka punua ditë e 92 vjetë, me ardhë në atë moment, edhe nuk kanë ardhë. Ata është punë e tynit, për unë menoj, që na, delegacioni sonte, s'ke ardhë mja ban qefin kurkuj, ke ardhë në shërbim të popullit shqiptar, të fëmijëve, të nipet tona, që t'jenë barabartë me fëmijën e malazezve të popullsit tjetër. U përshëndes gjithëve e mirë se më këmëgjetë. Nuk da të flasë shumë përveç dhe të reprezentoj veten, quhem Adem Cukaj, jam i lindur në kraj, gjimem në New York, qysh prej vitit 1972, jam antar i lidhjes qytetare shqiptaro-amerikane, e falenderoj Shirleyn edhe Joseph DioGuardin, të gjithë të delegacionit, ju e falenderit që keni marrë pjesë. Për tjerë që s'kanë marrë pjesë, nuk duhet kritikoj, po ashtë lypë me kënë këto. Ju falenderit gjithëve,
Roma dhe më shakri që mbare nga huthajt e plasë e gësis. Mirë mama, unë jam Luan Bukolla, jam lerit të New York. Babën e kam nga fshati Babajt Boks, rrethi Gjakobës. Nanën e kam nga fshati Shqipshan, të mdhënë Trupojs. Atë në New York unë punoj për guvernatorin e shtetit, edhe jam krenar se jam në këshillin ekzekutiv, Ligës Shtetarësh Para-Amerikane, apo vjen mirë se më njoftu me juve sot. Edhe na shkoj me në punën tek edhe, domethënë në fitoren e popullit shqiptar, domethënë kombit shqiptar. Ditën e fundit të qëndrimit të Kongresmenit Amerikan zotni Tom Lantos dhe bashkëshortës së tij Anët, delegacioni filloi udhëtimin për në anë të malit ku vizitoi qendrën e shëndetit për gjendjen e së cilës mysafirët i njoftoi zonja Zylfie Duraku, e cila me një bisedë e gështuar me fakte aq bindëse saqë as emocionet nuk munguan. Their degrees would not be recognized and they would be left unemployed. Shumë kolegë janë pas specializim kanë mjek të prasës përgjithshme. And also we have a lot of colleagues that wanted to go on to get a specialized degree in a particular field. Unë jam ajo që kam lëshu punën mas 13 viteve dhe kam shku në specializim privat me financimin tem, dërsa kolegët e mi malazes janë shkolluar, i ka shkolluar For shteti. example, I had to quit my job after 13 years of work experience and based on my own financial resources further my education and get my degree in my specialized field. But like my colleagues from the Montenegrin side have been always sponsored by the state to continue their education. Atëherë kam bënë se në populli janë ka nevojë dhe në moshën 38 vjeçare kam marrë specializime dhe kam diplomu në moshën 42 vjeçare. So because I acknowledged the need that my people had, at the age of 38, I decided to go back to school and get my graduate degree on gynecology. You are a very fine person. 3 children without care until I graduated when I was 42. You are a very fine person. Çdo e arritën e popullit ton është me djesë të madhe, me mund të madh e me sakrifica të Every mëdha. single achievement of our people here has been basically done by our own people who sacrificed a lot in order to get a little bit. Kur nuk jemi në vendin që e meritojmë dhe kur nuk mund të mbrim në pozita që kolegët ton i mbrin vetëm pse janë të popullit tjetër dhe jo ndoshta pse i meritojnë shumë vende. Do të thonë ne kur nuk mund të mbrim aty ku duhet të jemi. Gjithmonë jemi në shërbim të dikujt tjetër. We can never achieve the positions that we deserve just because we belong to a different nationality compared to our colleagues from the different nationality, the Montenegrins who get wherever they want just because they belong to the Montenegrin population and they're not Albanian. Edhe nëse duket në sipërfaqësi se diçka po përmirësohet, kur në thelb ende ekziston është një situata. But even though in the surface we might see that something is being improved, in the essence, actually things are just getting worse. Nothing is Rinia jonë me shumë mund shkollohet në çdo vend ku mrin, në Shqipëri, në Kosovë, në Maltezi, në Podgoricë, nuk mund të depërtojnë edhe për shkak se provimi i pranus është i ngjajtë sikur vetë Maleziu konkurrojnë në gjuhën serbe, dhe më thonë nuk kemi asnjë farë lehtësimi të bërë në provim pranus për me mujt me hyrë në fakultet. Our youth Nga ana e malit ky delegacion vazhdoi rrugën për në kraj, ku gjithashtu u njoftua me gjendjen e kësaj bakësie lokale. A group of 7 people were arrested. He was the highest sentenced political prisoner as Zonja dhe zotri, nderuar zonjë, nderuar Congressman. Kraja është njëra ndër bashkësitë vendore më të mëdha të komunës së këtij vajti. Ladies and gentlemen, Mr. Congressman, Cloyes is one of the largest local communities that has the largest local community in the entire municipality of Kivar. Shtrirja gjeografike e saj nis me kufirin me Shqipëri për të arritur deri te Maçiluka këtu në kufi ujor ky për bregun të qendrës. Borders with Albania and Zoti Ismail Doda foli për kishën e shënmërisë dhe shtoi. Në mentalitetin e krajanëve u rrënjos elementi i traditës shpirtërore të kulteve pagane që ishin bërë zakonin ngulitur.
Nga vend rriti kisha krishter e shenjteroi këtë lokalitet. And this area was basically a very permanent Nostros. area in Ostros, one of the beginnings of this Vendesit e quajtin kisha, shmëria ose shimria e krajës. The local population started calling this the church, the same name or the same area of Cloyes. Që në mesjetën e hershme pronat rrotull sa njën me emra shqiptar, te kisha. In the medieval times, the property around the church were called Albanian names like Doleci the kishës. land of the church, the land behind the church, or the land of the church. Shenjtërimi i këtij vendi lidhet me emërtimin e krishter vendes. The holiness of this place is always in relation to the names that was Christian at the time the church was built. Përkatësisht monumentet e lashta me përpashtesën shin. Which basically are the names that start with saint, which in Albanian is shin, Si ekstraktet e kulturës së lashtë romake, which represents one of the most ancient cultures that që ndërtojnë toponimet rreth dhe me gjersaj. based on which names of the places have come. Shupjetër, arët e ty, ose shënpjetër. Saint Peter. Saint Peter që lidhet me kishën Saint Peter e Bokutore që ishte i lirë shqiptare. Shmëria, një mal atje, Mountain over there that we can Qaf mali. is called the St. Mary's Mountain. Or St. Mary's. Shënkollat, një kompleks. Or Shimkola, which would be St. Nicholas. Pranë manastirit, kalon rruga këmbësore tregtare lashtë para historike e kohës para romake, që kapet me atë i lire. Besimtarët, në Cloyes, që jot besimtar, vinë me kolona, me automobila nga drejtimi të Varrit të Podgoricës. From Podgorica and Tivar and in convoys of cars. Bajnë me vete parulla me përmbajtje fyese, në shmuse. Bring with that cards that say insulting us. Kërcejnë dhe këndojnë këngë shoviniste. They took out like 40 years. What time of year? Rastis që të shtin me 4 qershor June 4th. për çdo vit. Fiksojnë fëmijë dhe të moshuar. They bring with them children. Kështu me 4 qershor 1991, në fillim të luftës. Të shëshuar edhe nga sigurisë. June 4th. Qershor, 4 qershor. 4 qershor, June 4th. Që të shëshuar edhe nga sigurimet e shumët e policisë malazeze, me disa automobile, dhe me një kamion të mbushur me armë. Military and trucks loaded with guns. Andaj qytetarët e krajës, të anës e malë dhe të Tivarit, protestuar në mënyrë të qetë. Always do protest peacefully. Lidhet me Për gjendjen në shkollën poli zoti Ali Gjergj Britaj dhe në fund u organizua një drejt për të ftuarit, në të cilin gjithashtu u bën biseda të lira. Momentalisht 204 fëmijë. 204 students. 204 population of 2,000. Do thotë janë 204 fëmijë nga një popullsi të banorësh. 2,000 total. Now, let's talk about the progression. When they graduate here, where do they go? Pasi që ta përfundojnë këtë shkollë, ku shkojnë? They go to a high school. Oh, a high school, but to get to Ochin is a big way. How do they get there? They have to move and live in Ochin. Yeah. So they have Or to take a bus. which is a long ride. Definitely. Most of the time they have to move because they can't support financially their traveling every day. And after they finish high school, there is a very small percentage of those who go to university level. Ku shkojnë këta pak që shkojnë, ku shkojnë studime? Shkojnë në Kosovë. No, Kosovë.
edhe në Shqipëri. Që unë I kam dy vajza që studiojnë në Kosovë. For example, both of my daughters study his presentation, what he wanted to say to, about 10 minutes so we could then... Good, very good. Ti vazhdojmë atë programin tonë që dështë. Very good. Kraja ka pas një traditë në fushën e arsimit dhe kulturës. Cloyes has always had a good tradition when it comes to education and culture. Asnjëherë këtu jeta nuk është zhvilluar në nivelin e qytetërimit të kohës. The life has always... The date today is Today is August 3rd. August 3rd. August 3, 2003. Now, since the authorities might take it down, we're going to just leave it here like this. Okay? Yes. Vim mi po me sytë vetë me folë me njerës, thjesht, direkt, mi po se qka në halët e shqiptarëve këto, në këta anë. Është diçka shumë historike për me dhe jam shumë I lumtur që jena këtu në krajin tonë me Congressmanin numër 1 demokrat që është edhe kryetari për marrëdhënien ndërkombëtare. Këto Lantos, çka ka bëu për Kosovën, gjithkohë I tek përshlitzon pak dai lajm. Edhe për çështë DioGuardi. Në shoqatën zotëtare kraja, I falenderoj edhe I përshëndes të gjithëve. Kisha lut Smaldodën, ose Smaldova e Gjëçbritaj, që në sekundë diçka më shtue se pak ishën diell jashtë dhe këto pak ma me klimë të Atmosfera solemne nuk mungoj as në këtë drejt e organizuar nga Liga Shqiptaro-Amerikane në kraj dhe mbasaj delegacioni vazhdoi udhëtimin për në Malsi, ku fillimisht vizitoi televizionin shqip në Maltëzi Bojnë, I cili ishte I autorizuar të përcjellë të gjithë takimet dhe aktivitetet e këtij delegacioni gjatë qëndrimit të tij në treva shqiptare në Maltëzi. Sipas protokollit ishte I paraparë një takim me aktivist nga Malësia, të cilit delegacionin e njoftuar me gjendjen e shqiptarëve këtu në Malsi. By asking me to tonight present a presentation, give a speech on the particular problem that the Albanian people face in Montenegro or this region Balkans. Si shqiptar autokton në troje teknike, si që keni në djeni edhe ju, që është me Kongresin e Berlinit, neve si pjestar, gjithësisht si antar e komi shqiptar, u aneksuam, thjesht I takuam ish Jugosllavis, gjithësisht Republikës së Malit të Zi. Although the Albanian Congress this part of the Albanian land was annexed. Quar me probleme të ndryshme dhe qëllime të ndryshme të pushtetit atëhershëm dhe tanishëm, drejt asimilimit, drejt zhdukjes së çështjes kombëtare, gjithësisht drejt eliminimit të gjuhës, traditave dhe ata çfarë është më kryesore, domethënë drejt asimilimit total. As the Albanians living in this region, ever since we fell under the jurisdiction of Montenegro, we have been facing a lot of problems living here because the Montenegrin government has always been working hard toward assimilating the Albanian people here by prohibiting them to speak their native language, by trying to make them forget and not use any of their traditions they have. And with having one objective, which is a total assimilation of every single Albanian in this region. Për të përfshirë të gjitha problemet, gjitha këto probleme që neve ballafaqohemi, duhet një kohë shumë e gjatë, por unë do të ndalim në temën që më është besuar dhe më është dedikuar,
problemi i ndryshimit të strukturës etnike me ngushtimin e territorit dhe banimi i lagjeve të reja me jo shqiptar. It is obvious that it would take a much longer time to discuss all the problems that we as Albanians face in Montenegro, but I will just be focused on the topic that I was trusted to represent here tonight, and that is Problemi i ndryshimit të strukturës etnike. The problem of changes made on the ethnical structure. Me ngushtimin e territorit dhe banimi i lagjeve të reja me jo shqiptar. Using the confiscation of lands from the Albanians and creating new residential places in only Albanian populated areas that are called Montenegrins. Disa prej këtyre problemeve janë si me poshtë. Some of the main problems in this issue are as follows. Kompanitë e njoftuna Radojadakis dhe agrokombinat 13 Korriku, dhanë këtyre kompanive sindikata e pavarur ju mundsoj që punëtorëve të tyre t'ju sigurojnë banesa gjithësisht trull për 1200 banesa në troje shqiptare. The trade union of two major companies in Montenegro, Radojadakis dhe agrokombinat 13 Radojadakis and agrokombinati 13 Korriku. And the agriculture factory called 13th of July. Në reagimin e banorëve, domethënë të malësisë, ajo to the employees, Montenegrin employees of all these two main factories, there were 1,200 apartments on land where these apartments were built, and that is the land confiscated by the ai proces ka ndaluar, por nuk është të thënë se është pezulluar sepse ende vendimet domethënë qëndrojnë ashtu siç i ka marrë sindikata e pavarur. At this time that project is not currently being implemented, but there is no official cancellation of the project, it's just being postponed. Do you think that within the next year they will implement it? Besoj domethënë unë frigohem se jo shumë larg do të shkojë që një proces i tillë, domethënë do të ripërsëritet dhe një problem i tillë do të ripërsëritet. Yes, it will happen, and the same problem will be repeated in other areas. And where do these 1,200 people live now? Dhe kur do të ku jetojnë këta njerëz që kishin marrë të banesa për moment? Njerëzit jetojnë për malëzi, qoftë në veri apo në jug, apo do të thënë thjesht janë punëtorë të atyre kompanive që punojnë. They live all around Montenegro and they live where their jobs are with those two companies. And 1,200 is the correct figure? 1,200, yes. And they will all, and where will they be living once the project is in? Where is this land? Po sikur ky proces, ky projekt të implementohet, ku do të ishte toka që do të ndodhë? 2 kilometra. Toka momentale, domethënë në aksin rrugor Tuz-Podgorica prej këty 2 kilometra të majt të rrugës. It is along the road Tuz-Podgorica, it's 2 kilometers from my picture. Edhe ne mund të shohim domethënë në synin okular dhe përsi drejt. Kjo është një prej probleme. Problemi tjetër është toka e marrën gjithësisht ndërtimi i burgut në qytetin gjithësisht në periferitë Podgoricës Spush, ajo tokë ku është premtuar ish pronarëve, domethënë të asaj ku është ndërtuar burgu, është premtuar po fatkeq në toka shqiptare. Se gjoja se nuk kanë ku vend tjetër domethënë kjo shpërblen ato. Spush. The prison called Cloyes, which has recently been built in a suburb in the outskirts of Podgorica, has been built in a land owned by Montenegrins. Now the government has promised to the Montenegrins who lost their land due to the building of this new prison that they're going to get land from the Albanians, some land from the Albanians in compensation to what they had to give up for the building of the prison. Fjala është për më shumë se 60,000 metër katror. And we're talking here about more than 60,000 square meters of land that's going to be confiscated to Albanians. How much will the Albanians be paid for this land? Will it be a
fair market value or Qofse kjo guaranteed? tokë që kam ju dhënë ato i mirët nga shqiptarët, apo do të paguan shqiptarët? Ja, nuk do të paguhet fare, ajo gjoja The Albanians from whom the land will be taken are not going to receive any compensation at all. për ndryshë u cënotë dhe rreziku nëse kërkojnë një gjë të tillë për t'u kompenzuar. I cënotë rreziku do të thënë They ask for any dënimi kind of është në compensation, they face the danger of being prosecuted. So the government will just take away the land. Do thotë qeveria vetëm mund ja marrë ato. Qeveria mund të marrin edhe ka raste mjaftueshme mund t'i përmendin domethënë krejt sa doni domethënë edhe nuk pyet fare. That has already happened several times. And what this tells you is that Montenegro has never made the transition from communism to a democracy. So it's a They consider everything owned by the state. Sure. And now, if you were to tell this to some congressmen and others in Washington, they would say you were crazy because all the literature says this is a democratic state that's going to lead the way to Europe. I mean, the reality here is so different from what we've been told. It's unbelievable. And I would also like to thank the AACL for trusting that I would be able to represent my paper or my views on the problem that we're discussing at hand. Ne po duke thënë se dhe problemet e shqiptarëve nuk mund të përshkruhen për disa minuta. I have to admit right at the beginning that the problems that the Albanians face cannot be explored and presented in a few minutes. Sepse ne ishim numerikisht popull i vogël dhe me të zi dhe ne si mbrojtja jonë ishte me keq edhe me pak e organizuar në mënyrë që të kërkesat tona të realizohen. Është një mënyrë. The Albanian policies and as the main points. Unë sonte do të flasi për qeverisjen lokale dhe decentralizimin e saj. But I'll be more focused on my presentation today on the local government and the decentralization of the local government. Ashtu si dhe zgjidhjen e moduseve dhe mekanizmeve që këto probleme të zgjidhin. And Paka shumë të kthehemi në vitin 1957 kur Malësis, Tuzit i privohet, i ishet komuna. And it was in 1957 when Marcia and Tuz were stripped away from their status of being a municipality on its own. Dhe bën shkelja e drejtë për drejtë e drejtave dhe lirive të njerëzit. Which act Mo shqiptarëve vullneti ishte dhe shprehja e lirë e tyre. Because the Albanians were on the issues, on the local issues. Pesja bëhet me dekret dhe pa shprehjen e popullit. And the status of being a municipality of Tuzi and Marcia was done on a decree by the government without ever considering the opinion or the will of the people who live there. Dhe në atë moment fillon, domethënë, vetë diskriminimi, egzagerimi dhe shkallëzimi i dhunës dhe i padrejësive. So the Albanians just started to increase. Bllokimi total i zhvillimit ekonomik, politik dhe kulturor. Also, the development was enabled by this decree whose driving us around. Bëhet edhe stagnimi dhe i emancipimit popullit shqiptar, ashtu edhe integrimit të tij në shoqëri. It also Papunësia dhe varfëria formojnë anomali të ndryshme shoqërore. The high unemployment rate and the injustice in here create several more problems indirectly and directly created by unemployment. Ashtu që nxisin shpërngulje të mëdha dhe migrime. So they are their homeland. Mund të them sot se më shumë se gjysma e popullatës malësore shqiptare në Malësi është e shpazur. I may certainly stay does not live here anymore and they have immigrated to other places. Pra ne të kthehej pak në ligjet komuniste të cilat çdo kërkesë e shqiptarëve për një përmirësim të pozitës karakterizohej si një kontrarevolucion apo irredentizëm. And this improving their conditions would be considered as a separatist move from the government, by the government. Dhe kështu deri në vitin 1990 në ardhmën e demokracisë parlamentare. So until Dhe paraqiten në skenë partive shqiptare, subjektive shqiptare dhe OJC-ve shqiptare. And for the first time we had Albanian political parties being visible in the political scene and other Albanian NGOs as well. Paraqitja edhe definimi për kërkesa për definimin e pozitës së shqiptarëve në Montenegro. The demand of a better definition of the status for the Albanians in Montenegro
Kontra tyre ishte edhe pra rikthimi I komunës së Tuzit. Was one of the major issues that our political parties fought for, as well as Decentralizuar totalisht. as well as the request to have Tuzi be a municipality on its own the way it used to, and also have a decentralized local government all over the country, and especially in the lands. Kjo kërkesë lind nga vetë nevoja e vazhdimësia e bashkive lokale që janë në malësi, nga varfëria dhe pazhvillimësia e infrastrukturës së tyre. This is a demand that comes and the unavailability, incapability of local communities to develop without having a local government that will support it. Sepse ne kemi bashki lokale krejtësisht të pazhvilluara dhe mungojnë kushtet elementare për jetesë. In all of our local communities, the infrastructure is completely under development and in some places not developed at all. And in many local communities, we lack elementary phone lines. Në të gjitha këto popullata shqiptare nuk I gëzon sot në shtetin e Malitzi. Mund të them konkretisht në vendin tim ku jeton në Dinosh. Which are public services that are not provided to the Albanian population. Like a very true and factual example of this would be my own village called Dinosha, which has. Fshati më I madh në Malitzi dhe njëkohësisht më I aftë I kryeqytetit të Podgoricës Which is the biggest village in Montenegro and the closest one to the capital of the country. And it's what percentage is Albanian? Sa përqindje ka fshat shqiptar? 100% shqiptar. 100%. No running water. How many percent? No running. Nuk kanë ujë, telefonet kanë mbrin tash vonë, bile muajin e fundit, mirë po rryma është drejt. Rryma ka ardhur para 10 viteve në disa viset e bashkisë lokale Dinosh. There was electricity in some particular areas of the local this locality called Dinosh, this village. But pra, mund të them se të gjitha këto e bëjnë se thot diçka sa kështu dukur. Po, nëse rregullisht. Të gjitha këto kërkesa që janë elementare për përmirësimin e pozitës dhe kushteve për jetesë, bëjnë se një rikthim I komunës të jetë një kërkesë. But even though there was initially some electricity with it, because there had been no investment made, no improvement of that, it has been now they are completely without any big and that's why they see it as an immediate need that they do have a local government centered in Tuzi the way they used to. So he would support at least those villages around to have public services. Sa larg është fshati? 4 kilometra. Nga qendra në qendër. Miles from the capital. Sa njerëz from the capital në qendër 3 miles. Me falni, nga qendra në qendër, nga qendra Dinosh mirë po, Dinosha është administrative e kapun me Podgoricën. Sa njerëz jetojnë? 1500. 1500 people live in within 4 kilometers in Podgorica. And Dinosha belongs within the 3 miles, 4 kilometers. And Dinosha belongs within the administrative region of Podgorica itself. So it's part of the municipality of Podgorica. Me po, një kërkesë për një veçevrisje Are lokale. there any communities where Montenegrins live within 10 kilometers of Podgorica where there is no electricity? A ka ndonjë lokalitet ku jetojnë malazes, themi 10 kilometra larg Podgoricës ose kanë ujë? Është I vetmi rast mund të them edhe në Maltëzi. Asfalt Nuk ka, çdo njëra është e pajisur me infrastrukturë. No, there is no President, our State Department knows very, very well what is happening. Unë vetëm desha të shtoj se Departamenti Amerikan I Shtetit din për çka ka shkelje. And therefore it would be very hard to believe that Brussels doesn't know. Dhe është shumë shtit besohet që Bruxelles nuk din asgjë. But what's happened is a very, very insidious support for the Solana decision to hold Serbia and Montenegro together at all costs.
Por çështja është këtu se Solana ka pasur shumë përkraje nga Shtetet Bashkuara për shembull që ta mbaj për çfarë do çmimi ta mbajnë një shtet të quajtur Serbi dhe Malizisë bashkë. And a false view that Albanians are the problem in the region and that keeping those two entities together will somehow be the bulwark against this potential greater Albania, which is of course a fiction. Gjë e cila ka ndodhur në mënyrë që të mbaj nën kontroll mos krijimin e një potenciale, një Shqipëri të madhe potenciale, pasi që do të thotë është për krijuar një besim se ndoshta shqiptarët janë problemi ose burimi I problemeve. So it's been very convenient for both the United States and Western Europe to look the other way about anything related to rights. Dhe një bindje tillë ka bërë që Evropa edhe Shtetet Bashkuara të shikojnë anën e kundërt dhe jo anën e të mirave për drejtat e njerëzit, favor të drejtave. In order to fulfill these what they think are geostrategic objectives. Në mënyrë që ata të plotësojnë strategjitë të tyre geopolitike sipas mendimit të tyre. You will both be interested to know. I just want to make one more point. You'll both be interested to know that even the International Crisis Group. Besoj se të dy nga ju të keni shumë interesuar se edhe grupi ndërkombëtar I krizave, which in their most recent report objects to forcing Serbia and Montenegro to stay together. I cili në raportin e tij të fundit ta kundërshton presionin që I bëhet Serbisë dhe Malezisë që jenë një shtet përbashkë. Nevertheless, there's absolutely nothing about the conditions of Albanians in this country. And what we should be saying is that the future of both entities, Serbia and Montenegro, in independent form, is obviously contingent upon rectifying the horrifying conditions we've heard about. Duhet të jetë shumë e varur nga përmirësimi I kushteve të cilat për momentin janë dështuese për popullin shqiptar. Tom, would you like to say a minute? Would you like to speak? Yeah, I just would like to say a couple of things. First of all, I want to thank both of you for an outstanding presentation. Unë desha të them vetëm disa gjëra, së pari do të ju falenderoja të dy nga ju për një prezantim të shkëlqyer. I have learned a great deal from both of you gentlemen. Unë kam mësuar shumë nga të dy ju zotëri. And I want to assure you and give you my word of honor that when I go back to Washington, when Congress resumes its work, I will deal with these problems directly at the highest level. Dua t'ju garantoj dhe t'ua jap fjalën e nderes se sapo të kthehem në Washington dhe sapo Kongresi të fillojë sesionet e tij, unë do të merrem me këtë çështje në nivelet më të larta të shtetit tim. I will discuss this matter both at the National Security Council and with the Department of State. Unë do të diskutoj për këtë çështje edhe me Këshillin Kombëtar të Mbrojtjes së Shteteve të Bashkuara, sikurse edhe me Departamentin e Shtetit. And I will communicate in an appropriate fashion with the government in Podgorica. Dhe në mënyrën e duhur do të komunikoj edhe me qeverinë e Podgoricës. My feeling is one of outrage. Mënyra se si ndje mund sot është kryesisht kërkuese. That in the 21st century, civilized people living in Europe should be discriminated against because they want to maintain their cultural and ethnic and linguistic heritage. Kur po shoh se në shekullin 21 në një Evropë që pretendohet të jetë demokratike, ka ende vende ku njerëz të diskriminohen në mënyrë kaq të tmerrshme vetëm se dojnë që të ruajnë kulturën e tyre, traditat e tyre dhe gjuhën e tyre. And of course, as one who is of Hungarian heritage, I am very conscious of the problems of the people of Hungarian ethnic background in the Vojvodina. Dhe pasi që unë jam me prejardhje hungareze, jam po ashtu në njohuri me problemet që kanë hungarezët që jetojnë në Vojvodinë për të ruajtur traditën e tyre. And I'm very conscious of
the problems of the Hungarian ethnic minority in Romania. Po ashtu kam një rrjedhë për problemet me cilat ballafaqohet minoriteti hungarez në Rumani. And I'm very conscious of the problems of the Hungarian ethnic minority in Slovakia. My wife and I have dealt with all of these three problems repeatedly and at very close range. Po ashtu kam një rrjedhë në problemet e minoritetit hungarez në Slovaki dhe unë dhe gruaja ime kemi bashkëpunuar, kemi punuar shumë në ndikimin për zgjidhjen e këtyre problemeve të këto raste që i përmend. So this is not a new issue for me. Pra rasti që prezantohet ju nuk është një çështje e re, një punë e re për mua. And I am both intellectually and emotionally committed to do my very best to be of help to you. Dhe unë do të bëj gjithçka që është e mundur pasi që të jemi përkushtuar edhe intelektualisht edhe emocionalisht që të jemi bashkë. Thank you very much. Darka solemne për të ftuarit nga Malësia u organizuar në restorantin Kavalieri, në të cilin ishin të ftuar sikurse edhe në vende tjera profesorë të AACL, intelektual të pavarur e të tjerë. Gjatë kësaj darke festive, të gjithë prezent i përshëndeti Congressmani Amerikan zotëri Tom Lantos, i cili me këtë rast tha: My dear friend Joe DioGuardi just told you that I left my family in Budapest and I'm going back tomorrow morning to my family. Shumë imi dashur, miku imi dashur, zoti DioGuardi ju tregoi se unë kam lënë familjen time në Budapest dhe do të kthehem atje përsëri nesër në mëngjes. But he didn't tell you that I came here to be with my Albanian family. These days I have spent visiting the Albanian community in Montenegro were a tremendous experience for me, educationally, psychologically, intellectually, but most importantly, emotionally. Këto ditë që kam kaluar duke vizituar komunitetin shqiptar në Maltezi kanë pasur një influencë shumë të madhe në mua, ka qenë një mësim për mua nga aspekti psikologjik, nga aspekti arsimor dhe intelektual dhe mbi të gjitha ai emocional. There are people in public life, and you have all met them, who enjoy power because power gives them satisfaction. Ka shumë njerëz të jetës publike që edhe ju i keni takuar, të cilët kanë qejf të jenë në pushtet sepse të çelërit në pushtet u jep atyre kënaqësi. I enjoy public life because public life gives me an opportunity to help people who need help. Unë kënaqem me punën time në jetën publike sepse është kjo që më jep mua rastin që ndihmoj njerëzve të cilët kanë nevojë për ndihmën tonë. I will never forget when Joe and my wife Annette and I first went to Pristina many years ago. Kur nuk do të harroj rastin kur unë, Joe dhe gruaja ime Annette shkuam për herë të parë në Prishtinë vitet më parë. The people of Pristina threw flower petals by the thousands before our car.
Njerëzit në Prishtinë hedhin buketa me lule mira, buketa me lule para automjeteve tona në rrugët e Prishtinës. I felt very embarrassed. Unë ndjeva shumë I marruar nga kjo. But I promised myself that I will not rest until Kosovo will be an independent republic. And with my good friend, Congressman Henry Hyde, a very distinguished Republican, we introduced legislation and we held hearings, and we will carry this through, and we will be in Pristina when Kosovo will be an independent, separate European country. Ne kemi paraqitur para Kongresit legjislatur të re dhe shpresojmë se së shpejti do të jemi bashkë me ata në Prishtinë, ku Kosova do të jetë një shtet I darë nga gjithë të tjerat dhe I pavarur në Evropë. My wife Annette and I and Joe DioGuardi, my dear friend, were in Albania under a very different regime at a time when Albania was a communist dictatorship. Unë së bashku me gruan time Net dhe mikun tim të dashur zotin DioGuardi kemi qenë në Shqipëri para disa kohë kur Shqipëria gjendej ende në një regjim komunist. And I am delighted to see that the country today is a free society, and I look forward to Albania joining NATO and being recognized as an important member of the Western community. Dhe sot jam shumë I lumtur kur shoh se demokracia mbizotron në atë vend dhe tërtimi një shoqërie të hapur po lulëzon vite më shumë dhe me pa durojmë presë që së shpejti Shqipëria të jetë anëtare plotë e NATO-s dhe të vlerësohet të njihet si një nga partnerët më të drejtë për vendet e perëndimit. My dear friend Shirley, who is the most knowledgeable person about Albanian affairs I know, and Joe DioGuardi and Annette and I have now been on a fact-finding mission trying to learn what the conditions of the Albanian community is here in Montenegro. Shumë një qesha ime dashur zonja Shirley Cloyes, e cila është edhe personi me dionit më të madhe për çështje shqiptare, sikurse së bashku me gruan time mua dhe mikun tim DioGuardin kemi ardhur këtu në Malzi në një mision të mbledhurit të fakteve mbi kushtet e jetesës së shqiptarëve këtu. We have found a lot of problems. Kemi parë shumë probleme. We have found a lot of discrimination. Kemi vërejtur shumë diskriminim. We have found a lot of persecution of the Albanian community. Kemi parë shumë persekutim të komunitetit shqiptar. And I pledge to you that I will not rest until the Albanian community of Montenegro will have full and equal rights in every facet of their life. And when I come back to you, as I will, I want a birthday present from you. And I tell you what that birthday present is. I want you to tell me that we as Albanians in Montenegro have full and equal rights in all respects.
That's the birthday present I am asking you to give me, and I pledge to you that I will do my best to make that birthday present a reality. Thank you. Në një atmosferë të këndshme të cilën mbeti në kujtim të gjithëve, fjalën e morën dhe përfaqësuesit e delegacionit. Të gjendem me ju këtu sonte, por me bashkët dhe gjithë shqiptarë ku do janë në projekt shqiptare. Për mua është krenari e madhe me kënd shqiptar, por është krenari e madhe me kënd ellantar i ligës shqiptaro-amerikane me kryetarin DioGuardi, ish Congressman amerikan. Me pasportin e ti Shirley Cloyes, që janë me të vërtet një trumë, një forcë e madhe për popullin shqiptar. Kosovës, je majri, edhe unë pra ta, edhe këtu në Malsi dua që të ri të marrin punën e ndorë. Menimen e atyre që duan me punua, por pa tradhti. Se me kënë nësë bashku si kusonte, me menua me një trumë, mu bashkua, na muj me punua edhe muj me kënë populli lirë. Na s'duam shumë, dhe liderat e partive të shqiptare, qka na ka lanë Zoti Gjykanović? Kur gjanë? Na ka lanë kur gjanë dhe risë. Ka ardhë koha, që s'bashkut na duhet me menua kush jemi të tojë. Dhe qka duhet? Pse ke marrë këtu në trojet shqiptare normal të gjithë? Ke marrë jo për më u ban burat mirë. Na ke marrë me shërbye popullin, as me rritë kanë, as me rëzuan kanë. Po, ata shqiptarë që në partit malazeze, unë s'ditë ka të flasë për ta, kam folë pramë, por me pjenë qësë me qarë, e kralë një kohë. Dhe Xheluli, me siguri ka mujtë me këhës me qarë i ti, por jo i ka ta. Nuk të mla, nuk dua me ty, vetë jam shqiptar, jam i biri hotit, edhe na, unë koj, nuk është koja e kuqit, është koja e Malsis, mua më kanë rrahë që me shkua në shkollë, më kanë të mua. Dos me trit, unë besoj që trit duhet me pas Malsi, trojet shqiptare ndorë, zbashkut, jo të dam, jo të shkatruam, por zbashkut me menua mirë, kush jem? Jem shqiptar, musliman, katolik, jem vllazën, jem jam, New York, me Henry Hyde, zbashku si kur dy vllazën, por na kem menua për qesin kombëtare, jo çka të na psoj. I kem pas dy prinsa fetar të mrekullueshëm. Kem pas njerëzit që me vërtet janë kombëtarë dhe fetar. Malsi pse s'janë sonte? Me edukua të rit, kanë obligim njerëzor që ata prindin që i qojnë fëmijën me të mësua serbisht. Në tus, ambare, është tyrë, është katastrofë. Në Maltë Kakaricit, unë garantoj që shkolla Shqip qilet, por unë dua me më garantua ju që ata prindin me qoa fëmijën, se fëmijët s'kanë pajtë. Kushë më lepet ma shumë këtë mua sot? Fëmija e atyne që i kanë prindit në partit malazeze. Se sot 50 vjetë kanë me kenë zot fëmija e atyne që nuk janë aty me la myllë gojën, edhe një pjoshin djelë mirë, edhe varzat mirë. Me kaq u përshëndes, por u përshëndes u dua noshi sa këto troje, por mos harroni pse më bashkua këtu sonë. Nesër mos harroni pse jem këtu, por bashku të bashkë. Thank you. Mirë mbrëmare edhe një herë. Mas Lantos, mas zotni DioGuardi, zotni DioGuardi, nuk na ka me gjo me folë. Na
Po tonë me reprezentu vetin edhe një herë na, dhe mdukej. Na ke marrë këtu me ja u trash krahin i grinë. Në këtë vend kem pa probleme shyrë se e manë men historia. Ka ardhë koha këtë probleme me i regulluar inshallah pa kush. Venet tona janë djek, edhe këto vështirësina në kanë shpërdan për botë. Sot, ndoshta e kem marrë shumë se gjysmën e popullsisë komit shqiptar në vendet huaja. Në Turki ndoshta e kem 4, 5, 6 milion shqiptar. Në Amerikë i kem 500-600.000 shqiptar. Në për Evropë, Greqi, është edhe Grecia në Evropë, në Gjermani, Francë, Angli, ku po di unë, e kem edhe një pjesë madhe shqiptare, une ka ardhë koha me i maj krahin komi. Vëllezër dhe motra, ju përshëndes të gjithëve. Shumë prej jush me njefni, disa i kam shumë të afrëm kushni, dhe ma shumë të jem takua me ta dhe kena bisedua dhe kja i hallet tona në Shtetit Bashkuar të Amerikës, New York, Detroit. Unë e kom lanë vendindjen 15 vjeçare. Dhe për të parën herë, që shkeli tokën e majtësisë dhe tokën shqiptare, këtë rallë që jam tash këtu me juve. Dikush mund të thonë si mund tjetë ajo. Por unë e kom për mua toka shqiptare këtu në Malësi, është e barabartë si ajo në Kosovë, si ajo në Qamri, si ajo në Maqedoni, si ajo në Preshevë. Se në qofë se ato nuk janë të lira, as unë nuk jam i lirë. Arsyeja është se një kohë ishim me shumë shokë mi, të obliguam situatën në Kosovë, kur vllaznit tonë i shifshin në përmes televizionit dhe në përmes ku tankat u rishin përmi, i shkelshin, ato i kini pa dhe ju vetë. Dhe sot na erdhi koha që unë në fakt i kam bu obligim vetes, vitej aty, që një kohë bashkë me DioGuardin dhe me shumë shokë mi, nuk mund të vishim në ish Jugoslavin, për arsye se kishim marrë pjesë në demonstrata dhe ishim anëmiqit më të mëdhenj të shtetit Jugosllav. Dhe mas luftet mund qa me ardhë disa herë, por unë i dhaq obligim vetes që vetëm me një program shqiptar, kombëtar, se unë nuk do të shkoj vetëm me një vinjë turistike të shoh kushrinë tem, apo humaren, apo ato. Dhe ju falenderoj ligën shqiptare, DioGuardin dhe Shirley. Dhe pas punëtorët ma të ngusht, do me thanë që i kom pas shumë largë. Njënin në Kaliforni, tjetrin Detroit e unë New York. Por se kena komunikua ashtu si 3 vllazër që ta kilin dinar. Dhe falenderoj 2 shoqata që kom shumë respekt për ta, do më thënë shoqata One e Malit dhe Kraja, gjithashtu kom respekt për shoqatën Plaugusi, të cilën do të vazhdojmë nesër me programin që kena shumë të obliguam, që nuk të dalon mazdore. Gjithashtu falenderoj edhe studentin
nga Gjilani, shokun ton, I cili aq I pregaditun. Faton, I cili aq I pregaditun, do më thonë, për përkthimin e tina, ashtu edhe Luan Bugodhen, do më thonë, një djalë I lindur në Amerikë. Dhe nuk kam nevojë t'ju them se ja u tregoj morash I punën. Përpos, nuk do ta zgjash shumë se u kena marrë shumë me biseda dhe nuk kam dëshirë se do të bisedoj me tjetrin, vetëm përpos këtij programi që kishim na, të obliguam me delegacionin dhe me Tom Lantos, kena edhe një fest të madhe në Malsi që bëhet për herë të parë, e cila unë e mendoj se është një fest kombëtare që do të shkrohet në historinë tonë. Për të parën herë që bëhet një festival gjithkombëtar në Malsi. Dhe kjo ishte një gjë shumë e madhe se unë me shoqërinë time, domethënë si drejtori I asaj shoqërie kam marrë 3 herë pjesë në festivalin e Gjirokastër. Në vitin 83, 88 dhe 2000. Po kjo ishte diçka më e ëmbël. Se nuk ishte bën asnjëherë këto. Dhe unë bashkë me disa shokë mi, shoqërinë kurdore Bashkimi Kombëtar, vim këtu me 9 gusht të marrim pjesë me 11 gusht në emën të shqiptarëve Amerikës. Dhe në fund, siç praktikohet në raste të tilla, as kësaj radhe fotografimi për kujtime nuk mungoi. Dhe në fund, në mbetet të dëshirojmë që ky delegacion të ketë sukses në realizimin e planit të vet, pra gjithësisht për mbrojtjen e popullit shqiptar në Maltëzi, gjithësisht për realizimin e të drejtave të njeriut. Hey!